po jo më tepër se sa ankthi. Që pa frikë mund të themi tashmë është një pandemi globale. Është vërtet. Doktoresha po më thoshte pak më herët që medikamentet që trajtojnë ankthit ishin medikamentet numër 1 në botë të shitura sot për sot. Në botë. Dhe kjo përjashtuar atë çka shumica mund të mendonte tani. Po, se ka ca medikamente nga tonat që krijojnë varësi dhe njerëzit shkojnë i blejnë vet dhe kjo shton rritjen. Jo, jo, janë medikamentet që kurojnë problemet e shëndetit mendor dhe kurat merren nga mjekët. Pra dhe këto medikamente kanë shitjet numër 1 në botë. Për ata persona që ndjejnë disa simptoma të ankthit, të çrregullimeve të ankthit, apo do të bëjmë dhe pastaj një diferencë mes ankthit dhe atakut të panikut, pra ato e përcakton mjeku, po ka persona që duke ndjerë simptomat e ngjashme me të shoqes, të shokut, apo kë ka dëgjuar, shkojnë dhe vetë kurohen se marrin të njëjtat medikamente. Problemi i madh. Ku e çojmë veten? Ky është një problem shumë i madh, sepse për para disa viteve ishte vërtet një katastrofë dhe parë edhe nga ne mjekët profesionistë se si vinin me 10-15 tableta të këtyre benzodiazepinave, grupi i madh i qetësuesve, por që krijojnë varësi dhe që për ne ishte dyfish problemi. Edhe nuk kishte zgjidhur problemin primar, por kishte krijuar dhe problemin e varësisë. Përveç efekteve tashmë, ka një ndërgjegjësim. Do më thënë, shumë shpesh vinden e dhe thonë, doktoresh, më duhet një recet me filan medikament, nuk më lejohet i përmënd, por që ai ka krijuar varësi ky lloj medikamenti, sepse nuk ma jep farmacisti. Pra, tani është shumë herë më ndryshe, edhe për shkak të informacionit që vetë personat kanë, lexojnë që ky medikament është i tmerrshëm dhe kur ne përshkruajmë, sepse ky është në protokoll për të përshkruar për një sasi kohore të limituar, tmerrohet pacienti dhe thotë, jo, këtë mos ma jep se ky krijon varësi. Pra ka nga të gjitha llojet, gjë që do të thotë ka një ndërgjegjësi më të mirë, ama thirrja është gjithmonë. Në asnjë mënyrë nuk mund të vetë kurosh problemet që kanë të bëjnë me shëndetit mendor. Jo se njeriu gjithmonë humb gjykimin, por vetë vlerësimi në këtë rast nuk është racional. Është një mjek përballë teje që ka studiuar dhe që ka dhe eksperiencat për të klasifikuar për nevojat që ke. Për prindrit dhe për fëmijët e tyre, sepse kemi rritje dhe ju mjekët vetë e pohoni, kemi rritje të fëmijëve, adoleshentëve, që vuajnë dhe preken nga simptomat e çrregullimeve të ankthit. Disa këshilla praktike për prindrit të cilët duhet i vërejnë pa tjetër të mos i neglizhojnë tek fëmijët e tyre. Cilat janë ato shenjat e para kur nis ankthi? Dhe që themi pa tjetër duhet ta vlerësojmë këtë gjendje, duhet të shkojmë të kontaktojmë mjekun përfatës. Megjithëse unë jam mjeke për të rritur, vinë shumë kërkesa, do me thëmë për të trajtuar fëmijët. Gjë që do të thotë që edhe në këtë grup mosh ka rritje të problemit. Dhe ne më së shumti e lidhim me ndryshimet që kanë sjell kohrat. Teknologjia është një nga armiqt kryesor, sidomos për moshën fëmijënore. Shumë shpesh fëmijët marrin orë të tëra përpara celularit ose iPadit duke bërë lojra, kërkime, ndonjëherë edhe lojra të rrezikshme për te kapacitetit të tyre. Patjetër, patjetër, por pavarësisht kësaj, ajo është një harxhim energjish, sepse ajo kërkon vëmendje, ajo kërkon përqendrim. Në fund të fundit merr shumë nga koha që një fëmijë duhet ta kishte duke luajtur, duke zhvilluar të gjithë sistemet e tjera dhe jo duke lodhur sistemin nervor. Dhe kjo vjen nga çrregullimi që kanë i vëmendjes që kanë prindrit, jo më fëmijët, se çrregullimi i vëmendjes është një diagnozë te fëmijët, por duhet parë te prindrit çfarë impakti ka pasur, sepse prindrit tentojnë sot të sigurojnë mirëqenien
materialet e fëmijët. Por harojnë atë shpirtërore, emocionale. Investimin emocional që duhet të bëjnë të fëmijët e tyre, kohën që duhet të marin. Kështu që në asnjë mënyrë nuk duhet i lëmë fëmijët më shumë se 2 orë, dhe këto 2 orë duhet jenë të shpërndara, jo 2 orë me telefonin se kaq është thënë. Fëmijët e rritur, po flasim më, se po... Pa tjetër, ato kanë dhe detyrat e veta, kërkimet që duhet të bëjnë në internet, etjer. Por ama të jenë shumë të vëmendshëm në këtë pikë, të mos jenë prezent fëmijët në biseda që ato i ngarkojnë shumë emocionalisht. Pra të mos përfshihen në halle madhore, këto fëmijë të ruhen deri diku me përballje me të tilla biseda, sepse janë toksike. Nga ana tjetër, sa më shumë t'i shtysh drejt ambientin, drejt aktiviteteve fizike, kujdes dhe vëmendje ndaj përdorimit të substancave, janë vërtet sot nga faktorët më kryesor për të nxjerrë në pa probleme të shëndetit. Të cilat ndoshta asnjëherë nuk mund të shfaqen tek ky individ, por substancat që e stimulojnë, patjetër që mund të çojnë në probleme të tilla, dhe kjo është çfarë përgjithsisht familjet duhet të kenë në vëmendje. Sigurisht ankthi nuk pyet as gjinia, as mosh, as status, absolutisht asnjëherë. Me cilat shenja dhe simptoma ju paraqiten më tepër? Më së shumti janë shenjat fizike dhe psikologjike. Për shembull, në ku do ta shohim tek shenjat fizike janë kemi parë shumë marramendjen tani pas periudhës së Covidit. Po? Dhimbjen e kokës. Këtë dispnem, vështirësinë në frymarrje. Mund të ketë rrafje shumë të shpeshta të zemrës, takikardi që e quajmë ne. Ndjesi sikur zemra po del jashtë, palpitacione. Ka mpirje. Më së shumë të imiton mpirjet që kanë lidhje nga krau i zemrës duke alarmuar të individin. Duke shkuar të doktor i zemrës. O burra të urgjenca. Ka urinim të shpesht. Ka gjëndje të traktit të tretje si rëndes në stomak, si boshllëk, dhimbje të stomakut, që quet truri i dytë në organizm. Truri i dytë, po që ndërkohë është jangë thishtuar në është ishtuar dhe përjashtohet nga mjeku që përjashton dhe problemet të tjera që mund të jenë në të vërtetë. Është kjo këputja, kjo lodhja kronike, mund të jenë dhimbje të përhapura dhe që lëvizim përgjithsisht dhe që me analiza, me kërkime nuk del asgjë. Mund të jenë çrregullimet e gjumit, çrregullimet e oreksit. Dhe gjitha këto, nëse janë për një kohë shumë të gjatë dhe aq më tepër fillojnë edhe e bëjnë individin deri diku që të mos përshtatet mirë, të mos çojë përpara aktivitetet e veta, janë sinjal për të shkuar dhe për të kërkuar ndihmën. Ndërkohë që te shenjat psikologjike, më së shumti ne fusim frikrat e mëdha që mund të shoqërojnë dhe këto shenja fizike, frika se mos çmendet personi, se mos vdesi, ka pastaj mendime obsesive, për shembull mendime dhe ide që qëndrojnë në kokën e personit, të fiksuar në një gjë shumë të gjatë që shoqërohen ndonjëherë edhe me veprime, dhe ky është ankthi obsesivo kompulsiv, një tjetër gjendje e shoqëruar me frikën e madhe që ku po shkoj, çfarë do bëj, pse nuk e dominoj dot, etj, po që prap futet ke gjendjet e ankthit, dhe që të gjitha kanë kurat e veta, kanë trajtime. Nisur nga psikoterapia, ka njerëz që thonë e menaxhoj. Nuk dua të shkoj te mjeku për shkak se mos bëhem i varr pse duhet të pi ilaçe që në këtë mosh apo në atë mosh dhe e menaxhoj vet. Ky është reagimi i parë dhe mirë se të vi nëse ky person e ka kapur këtë problem që në momentet e para, investon për ta reduktuar, pra shkon te psikologu, bën psikoterapit, bën shton aktivitetin fizik, përmirëson, bën jetën e shëndetshme, nuk bën më jetë nate, nuk pi produktet me kafein, pra e ndryshon gjithë stilin e tij jetës. Stilin ndoshta ushqimor, stilin e jetës, mendimet. Dhe mirë se të vi kjo lloj ndërhyrje. Nëse ky person shpërblehet, të themi, me gjithë investimin, patjetër se ka shfrytzuar gjithë burimet e brendshme dhe të jashtme, shumë bukur ankthi mund të iki. Pra, mund të trajtohet, mund të largohet, mund të kurohet. Patjetër, patjetër. Në gjitha mënyrat formative të gjithë personit. Në qoftë se këto shenja vazhdojnë të jenë prezente, e aq më tepër vazhdojnë të ndikojnë cilësinë e jetës së këtij personi, patjetër që ndërhyrja duhet të vijë medikamentoze, pavarësisht do apo s'do ky person.
Nuk krijojnë varësi medikamentet nëse përshkruhen nga një mjek. Dhe nuk është varësi nëse ky ankth episodi u kurua dhe ka një episod që përsëritet dhe duhet kuruar prap, si gripi që ne mund të na zëri dhe mund të përsëritet prap, po kështu mund të përsëritet dhe gjendja e ankthit. A që më tepër nga jeta stresi dhe jeta që përjetojmë ose situatat jemi të shënjestruar. Tani truri është organi më i shënjestruar edhe çfarë dëgohet vërtet edhe me njerëzit dhe me shoqërinë që rrethohemi. Ju falenderoj shumë dhe ju mjekët keni patjetër një sforc me veten tuaj duke dëgjuar vazhdimisht histori të ndryshme nga më të rëndat edhe më tragjiket ndoshta për të përballur për ditë dhe duhet jeni vërtet shumë të fortë për të dëgjuar dhe për të trajtuar, për të ndihmuar gjithkënd, për të dhënë ndihmë çdo kujt. Faleminderit doktoresha Ariana, ju uroj një ditë të bukur.